baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Ky vit I festimeve të karnavalit ka qenë një nga vitet më të bukura që kemi përjetuar në qytetin e Shkodrës. Ne kemi nisë që nga dita e hane edhe kemi mbyllim sot ditën e dile një javë festime. Fëmijët kanë qenë mrekullueshëm, të gjithë kanë qenë festim mrekullueshëm. Këtë vit e veçanta ka qenë se të gjithë kanë marrë pjesë me maska, të gjithë kanë pasur qef vishen me ngjyra, kanë bërë pafund lojra, kërcime, kemi bërë valle, kemi bërë këngë ndryshme, edhe gjithashtu në fund fare pastaj kemi organizuar edhe surpriza bashkë me fitues. Këtë vit nga duhet shumë më të bukur se çdo vit tjetër, po se ja ka nisë kaq bukur do vi së bashkë. Është një kaq nisë shumë e madhe me kanë pjesë. Shumë bukur, një atmosferë mrekullueshme. Ju largoshim të gjitha të këqijat dhe mezi po presim për Dorëlecin. Po karnavalet kanë lind në Shkodër. Kanë lind shumë vite më përpara, edhe të kanë që kanë lind këtu. Janë bashku bashkë me humorin që e karakterizan Shkodrën edhe me artin që e karakterizan atë. Karnavalet më mirë se gjithmonë shkojnë në qytetin e artit edhe kulturës. Edhe kjo traditë vazhdo për mode me radhë. E veçanta e karnavaleve, kësaj feste ka që bukur është nga që nga gjithë javës fëmijët kanë qenë pjesë të aktiviteti, kemi luajtur, kemi kërcyer, kemi marrë lojra dhe sot do t'jekim Dorëlecin. Do heqim atë të keqen e qytetit.